Jam si lule bjeshke me arom Shqipënie. Jam si lule me arom Shqipënie. Jam si lule bjeshke, hey, hey, lule malsie, hey, hey, lule malsie. Me zhullam të vreshje. Jam si lule bjeshke, hey, hey, lule malsie. Me arom Shqipënie. Aja, 1, 2. Hey, lule malsie. Jam si lule bjeshke, hey, hey, lule malsie. Nëse do shkëlqej. Kena fillu përgatitjet për një festival, festivali i zemrës, festivali i fëmijëve, festivali i çdo qytetarit të Shkodrës. Sigurisht është një punë e madhe dhe të mendosh se janë këto fëmijë të cilët majnë gjallë atë festival. Këtë vit kemi 30 këngë, është një fluks i madh, pra edhe një punë e madhe që na pret, por dëshira shumë e madhe. Këto fëmijë vinë pikërisht nga aktiviteti Bilbilat e Vegjël të Shkodrës këndojnë dhe janë pjesëmarrës në këtë kori që përbajnë pra korin e fëmijëve të festivalit. Festival marrë kombëtar, ne kemi nga gjitha trevat shqipfolse dhe besoj se kualitetet e këngëve kanë bë që të kena pjesëmarrje nga shumë qytete të Shqipërisë, nga shqiptarët e Malit të Zi, nga Maqedonia e Veriut, sigurisht nga Kosova ka prurje këtë vit, nga Plava Gucia dhe sigurisht edhe nga Shkodra. Ne kena fillu provat me festivalin mbar kombëtar, edicioni 64. Krahas fëmijëve që janë të festivalit që kanë ardhur nga vjet, kemi edhe prumje të reja. E këto prumje kryesisht vinë nga Bilbilat që zhvillohen çdo vit. Janë fëmijë talentum, janë fëmijë që të gjithë kanë konkurruar si solista. Kjo do të thotë që është një kori shumë i mirë.